takon falëndrime. Salavat e selamet janë për të dërguar në ti, Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Sot kemi kapitullin tjetër që argumentet të cilat tërhekin vretjen për besimtarët se një prej sebepeve kryesore pse njerëzit devijojnë nga imani në kufër, pra bajnë kufër, është teprimi në dashuri ndaj njerëzve të mirë, dashuri e cila nuk bazohet në argumente dhe kalon në mos besim, stakfurullah, në shirk. Pra, fillimisht edhe parimisht, një meselë ta kemi të qartë. Kë Allahu Gjellëshanu hu e da, edhe na duhet ta duam. E kemi obligim me dasht. Na kemi obligim me dasht pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Na kemi obligim me dasht sahabët, shokët e Resulullahit. E kemi obligim me dasht njerëzit e mirë, imam të mëdhaj, burrat e devatshëm. Në për gjitha gjeneratët, deri sot, kunim dikun që është një njeri mirë, na duhet me dasht, me respektu, me pas konsiderat për ta. Por, kjo dashuri e para ngritet mbi faktin se na nuk e duam për shkak të emrit edhe familjes nga rrjedh ai. Po për shkak pse o boj miraj, se o afru të Zoti, se është i ndarshëm, i devatshëm. Pra e dojmë për Zatë Zotit. Edhe e dyta, sa duhet ta duam dhe ku ti kemi kufit e kësaj e këtij respekti, kësaj dashurie. Të ndalemi në ato pika, në ato kufin ku Zoti ka obligu me undal, ka obligu me undal, dhe të mos i te i kalojmë me kalu pastaj në teprim, tja përkushtojmë dashurin ndaj tyre, respektin ndaj tyre, qatë sa ka thonë Zoti. Aty ku është kufini që mos me kalu respektin ndaj tyre në adhurim, që aty duhet të ndalemi edhe njeve për arsye se, pastaj kalon në haram, edhe nga dal mund të kaloj edhe në shirk. Allahu e ka tërhek vrejtja në surën Nisa, ajeti 171, ja ehlel kitab ila të dhulu fi dinikum, o ju pasus të librit, ju ka drejtu ymetit të Musës dhe ymetit të Isës. Po ashtu, normal me këta, nuk përjashtohemi asne si ymeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë, o ju pasus të librit, mëse të prani, mësi të i kaloni kufit në fen tuaj. El gulu është të prim. El gulu është të prim. Prandaj nuk është e lejuar që njeri me të pru në fen e vetë, por du të munal aty kësht nal argumente. E tash prej të primeve që i ka përmend Zoti Gjeleshanu hun Kuran dhe Resulullah sallallahu alaihi wasallam e ka spjegu në hadithin e vetë. Alaikum salam. Është edhe fjala e Allahut ku Ibn Abbasin na tregon pse ka zbrit kjo ky ajet wa qalu la tadhurun alihatakum. Kan thon ata mos i lani zotat e juaj. Wa la tadhurun suwa'a waddan wala suwa'. Mos i lani alaykum salam. Mirë se ke ardhur. Mos i lani thot Waddin, as Suan, as Jeguthin, as Jeukan, as Nesran. Ten, pes emra, thot Ibn Abbasi, pes emra të burave të mirë, në kone Nuhit alayhi salam, ose në poplën e Nuhit para, Masademit alayhi salam, tek populli Nuhit, ku këta njerëz, fillimisht, e kemi përmend, apo për shkak se i vjen rani ka orë këtu, kur kanë vdekë këta, shejtani ka shkuar dhe ju ka thonë në mendje njerëzve, prisave të ati vene, fotografoni këta bura dhe vendosin e për vendet objektet fetare në për xhamiat juja, edhe sërë të shifni këta e kujtani i badetin e tynë edhe inspirohoni, merë një vullnet edhe ju për mu me kry sa ma shumë adhurime. Edhe thëtë, ka daldale, kanë fillu thët edhe me i bo mas një kohë si idhuj, si skulptura, edhe mas një kohë thët ka kur është harru dija, kanë fillu njerëzit me u largur prej dituris. Largimi prej dituris është fillimi devimit. Thët kur është largu dija, atër thët
ta ka shku shejtani ju ka thonë, i kanë mendos këto idhuj partë juj për arsye se këta janë zota, edhe duhet ju me i adhuru. Edhe kanë fillu në këtë formë thot me i adhuru. Pastaj Allahu Gjeleshanuhu e ka sjell Nuhin alayhi salam për me i thirr, o gjo, po vjen me fol. Po. Atër po e përfundojmë këtu na, edhe hajde ti. Rahman Rahim, Allah në falëndrojmë, salavatit salamet, pejgamberit, alihi salatu e salam, ja dërgojmë. Vazhdojmë me dersin aty ku e kemi lanë dje, me letë Allahu Gjeleshanhu. Ajo ishmi duke folë që një prej sebepi kryesor, apo i pari daljes nga feja Allahu Gjeleshanhu, dhe devimi është për shkak të teprimit në dashuri ndaj njerëzve të devatshëm. Pra, në konë disa besimtarë të devatshëm, në kone moqë me masa demit a.s. edhe kur kanë vdek ata, shetoni ka shkuju ka bo vezvese fmive të tyne, pasazve të tyne, dan nga dal, me fillu edhe me i vu njerë vizatim në gjamiat të tyne, në mor, pastaj dan nga dal, me i bo idhuj, si në formë dhe më thonë të idhujve trup, konstruksion, edhe pastaj ju ka thonë këta janë kështu, du të mi adhuru. E, kemi përmenë ata, po përshka këto me ndërprejmë dersin, edhe po e vazhdojmë. Pastaj kanë kalu, ka adethi Ibn Abbasit që ka përmenë, kanë kalu disa generata, 10 generata. 10 generata. Edhe kanë fillu njerëzit, të ju thonë shejtani gjdo generat, deri se kanë fillu mi adhuru. Edhe pastaj Allahu Gjeleshano ka dërgu Nuhin a.s. E ka dërgu Nuhin a.s. Thot Ibn Qayyim rahmetullahi alej, kanë thonë shumica djetarëve të vjetër, kur kanë vdek të njerëz, kanë fillu dal nga dal, me i adhuru, me i bon foto, pastaj, dhe më thonë për gjamiat të tyre, e kjo është edhe shkak, deri sa dhe i kanë adhuru. Kjo është sebepi që në Islam, është ndaluar fotografit me shpirt. Ju e dini që janë të ndaluara fotografit me shpirt, edhe në shtëpi, edhe në gjami, edhe gjdo kun tjetër me i vendosë. Andaj, nëse njeri ka dy fotografi, ka piktura që e bandi ku shë vizatan me dorë, kjo është e ndalume. Dhe më thonë me vizatu portretet të krijesave të gjalla, kurse atyre që në pashpirt është e lejuar. Edhe lloji dytë i fotografisë është e fotografia me aparat. Fotografia me aparat, me bon foto, është e lejume. Edhe video e kësi, po me kusht mës me i majtë në përmure të shtëpisë, sëpse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmend që kush man fotografi me gjallesa nuk hynë me lashet në të shpi. Në këto mesele na du të jemi të prerë. Du të kemi parasysh se me lashet e një shpi ku nuk hynë me lashet të hynë që tërkush. Po ashtu, ka thonë për Amiri Salasem, një shpi e cila ka kësi gjera, ka qenë, manë qenë mrena, ose fotografi e të njashme me to, aty gjdo dit nga një karati hupë se vape. Karati, kanë thonë i Resulullah, sa karati? Ka thonë karati është me sevape, karat me sevape, jo karat i dukatit. I sevape ka thonë sa kodra u hudit, sevape i humbin çdo dit. Prandaj nuk lejohet na me fotografu edhe me vun foto në për gjamit tona, bile sa ma thjesht, dhe më thonë, nuk për thonë thjesht, ka dalim thjesht lirë, edhe thjesht kështu pa komplikime mi bo gjamijat. Pesheve të kiametit është mi kompliku gjamijat. Që është mi kompliku, mu që edhe me bo qasit dekore, të cilat ja tërhekin vërejtjen, vëmendjen njerit. Nuk i ka mend, prandaj të pijat, është ma mi për shambull për marë, sa ma me pak lula, që e thëmë në lale lule. Me qëllim që njeri, kur t'hin namaz, jo me shku mingjeja të tu falë, dhe më thonë namaz, mingjeja sa lula i ka. Ti sot nëse t'kan dalë 5 lula, edhe nesër 5 janë, sa ta nuk shkojnë mu shtu, nëse që do lula janë. Edhe murët mi bon sa ma pak komplikime, ani materiali më konë i nivellit në altë, sa mi zbukuru gjamijat, sa mi zbukuru, se pesheve të kiametit ka thonë për Amiri Salasem është zbukurimi gjamive, ama nuk du të mu keq kuptu zbukurimi gjamive, zbukurimi gjamive du të me shku me standardet e vendet, na nuk mujmë me bon këtu një gjami ploqet si në Afrikë, me loqet dhe me gardë, nuk mujmë me bon në Kosovë, me qëfar standarde, na me shku me standardet tona, aho që kanë bo hytëbën e shtrajt, më një venë këshin bo 5.000 euro hytëbën, që ka lidhe 5.000 euro hytëbja? Son shtrajt 5.000 euro?
Dikun e këshin bo hoxhe, këshin ble lusterin, këshin ble 8.000 euro. Qka janë 8.000 euro? Tash, s'po du me thonë si kur saj, ka dhe që ka dhonë kemi së cili ka 3 milion euro. Nuk e kam ato qëllimin. Mirë pa kam qëllimin që nëse dikush e blen kuzhinën 8.000 euro, në shpit tonë private, ki kuzhinën 8.000 euro, nëse ki kjerën 40.000 euro, atëm një gjamiët cila është kredve e jona, nuk është problem me pas një hytbe 4-5.000 euro, nuk është problem me pas një luster 4-5.000 euro, nëse një gjami kushtën 300.000 euro, shumë, nuk është zbukurim të i masë, është zbukurim me standardet e vendet, se 300.000 euro sot është një shpip, e një pasonikot nërat, ose përdo mesatare, jo të shtrejt, mesatare 2-300.000 euro. Andaj, sa i zbukurim gjami, qatë sa zdalim për standardeve tona, dë venit ton. Këthejmë në temë, pra dekorimet, ato zbukurimet me foton nuk lejohet në islam, nuk lejohet në gjami me i vonë. Sepse këto të qesin nga dashuria madhe për ata, edhe mujnë më adhuru. Për para, një prej, sprovëve që i ka pas këj ymet, hukon që kërë ka nërës njëri gjamin, qëka kanë bo nga dashuria për atë njëri, jënë që e kanë varosë në bërë gjamis. Për qëka thotë, po këj ka bo mire, ka nërës gjamin edhe tashna, ku dalim për gjamis, ja bëjmë një doa. O, zëtë fale, o, zëtë mishiraj, o, zëtë fale, o, zëtë mishiraj. Në regull, mas 50 vjetë, mas 100 vjetë, mas 200 vjetë, jo, o, zëtë fale, mishiraj ata. Po, o, ti filan këtu, lutë e zotin, belet mi falë gjunohat, let ma shnoshe djallin, a, në rej, kajdja, po, ku ti thuish, pse këtu, këti mjë lutë, se këqyre, veç këta kanë varostu, se kjo koni evlia, kjo koni veçant, edhe këto zotje do shumë. Edhe në tash i lutë mi këti, këmi u lutë Allah, qështu jetë shirku. Qështu bëhët vjen dere të shirku. Në fillim nuk vjen shëjtoni kërkuj, mi thonë bane shirkun. Por shkon nga dal. Prandaj edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, la të truni këma atratin nësara Isa ibn Maryam. Mos më lavdrani duke e tepru, si kurse kanë tepru të krishterët kashi birit Maryamës. Se që kanë të prut krishtarët ka që të birë në Merjemës. Inna ma abd, unë jam vetëm rab, unë jam veç rab. Andaj thani Abdullahi wa Rasulu, shënan Bukhari dhe muslimi. Unë jam veç rab, thani i dërguari Allah, rabi Allah dhe i dërguari ti. Pse ka thonë rab? Për me dhonë me kuptu se jam njeri. Kemi thonë të shahadeti kush marë pjesë i regullë në derësët tona, prej më shëftësive të shahadetit, pse në thejme wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasulu, pse ka specifiku Allahu, rabi Allahu dhe i dërguari ti për dy sene. E para, për me dhonë me kuptu se ajo është njëri, i ka do limite, do kufi, ku na nuk i te i kalojmë. A adhurojmë na Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam? Absolut jo. Shirk është, kufër është, mosbesim është. Na nuk e bëjmë një gjotë tilë. Pse e dim që ajo është rabi Allahu, është njëri. Por a nënçmojmë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe me trajtu si çdo njeri thjesht, edhe këtë jo. Pse? Se ai është abduhu, ama ka dhe pjesën tjetër, wa rasuluhu, është i dërguar i Allahut. Prandaj nuk e adhurojmë me bazat, por as nuk e nënçmojmë edhe nuk e bëjmë pozitë me njerëzit e tjerë, se është i dërguar i Allahut. I ka specifikat e veta, veçoritë e veta, andaj e dallojmë. Ç'kjo është pjesa e shahadetit? Pse ka thonë edhe këtu pejgamberi, unë jam rëb i Allahut, andaj thoni për mu rëb dhe i dërgumi Zotit, mos më lavdërani mua me i te i kalu limitet. Prandaj kër e kanë shah dikush Isën alayhis salam, kër e kanë shah, kër kanë dash me një los se Isa alayhis salam ka ardhë me injil, edhe ka ardhë me renovu, ka ardhë me e ngrit mësimet e Musës alayhis salam, ata të cilët se kanë dashur Isën alayhis salam, janë mënuar mi a gjetë një pikë dopt. Që sa është ajo pikë dopt, edhe ajo kon ran, estagfirullah. Plesh kanë thonë luja venin, na me mendu që Isa alayhis salam është djalë, dhe më thonë, shithojmë nama kopil. Estagfirullah për një fjalë të tillë. Ata e kanë akuzuar nënën e Isës alayhis salam për ata që kanë pretenduar se e ngojnë mësimet e Musës. Edhe tash këta që e kanë dashur Isën për më u kundërvuan aty në, më thonë që s'është ai, domethënë jashtëkunorës,
kanë thonë, që shë po thonë ju ashtu për njerën tonë, a i nuk e konë, pa është djali i Zotit, këshurë e stakëfurullah e kanë, të kundër të në kanë bo. Të do ashtë për një ekstremit të shamjes, në një ekstrem të livdimit, të livdimit. Edhe kanë të pru, kanë thonë biri Zotit. E pejgamberi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, mos më livdani mu që kanë livdu isën. E kanë kalu në atën që me i thonë biri Zotit. Unë jam rabi Allahot, dhe i dërguar i ti, atë gjama shumë. Prandaj të dashur vëllezër, po e bëj një vërejtje që tu, për fatë keq, ka raste kërë kemi ndëgju që Merjemën, nanën e Isës a.s. ka disa njerëz pa vetdije e nënçmojnë, Marinë. Edhe përmenin, do më thonë, fjalë këqia karqesaj, që normal as nuk në lejot me i përmend ato, akuzoj me dhëllë, na kemi obligim me mbrojt nanën e Isës a.s. Marijën, Merjemën. Edhe nëse dikush flet fjalë të ndyta për ta, mas paku që thejmë është mëkat, por edhe mund tjetë kufër. Nëse akuzot me amoralitet, Allahu në surën Merjem, surja Merjem, një surë është e tërë, ku Allahu ka të regu se si ka lindë Isa a.s. pa babë, me inspirim nga Allahu Gjelleshanuhu, qëfar gruë e moralshme, ndërshme, ka qena jo. Edhe nëse dikush qotë edhe të bëhaj gare e akuzën nanën e Isës, Marijën, Merjemën, a.s. Atër, kjo është në kundrështim me ajetet kuranore. Kush i kundrështën ajetet kuranore, ai del pi fes. Keni kujdes, ju lutëm, respekt ndaj nanës e Isës a.s. Pse? Ka përmen, Zotë Gjeleshanu Isën a.s. ka përmen Isëja i biri Merjemës. Me qëllime ka përmen, mos me akuzu që jo konë biri Zotët, stakfurullah. Pas nuk o konë biri i Jozefit ose filanit i ati zdruktarit ose kumë i diqka, stakfurullah. As biri Zotët, as biri i jashtë martesor, biri i Merjemës. Përveç kure ka përmen Allahu Gjeleshanu hu Isën, edhe i ka përmen bashkë me to disa pejgamber, Isa o Musa, kure ka përmen edhe emnat e pejgamberve tjerë, e ka përmen Isën pa emnin e nanës vetë, veç Isa, Musën, Harunin, Jahjen. Pse nuk ka dashtë emnin e një grua të ndershme, me shtin mesin e emreve të disa burrave. A kure ka përmen Isën pa pejgamber tjerë, ka thonë Isa i biri Merjemës, kamas, subhanallah. Qëfar arti i komunikimit në Kur'an, Allahu Gjeleshanu se ka përdorë këtë nderë. Po këthejëm temë, mosë të prani, si që kanë të prua ata, po thoni, pastaja e kemi hadithin tjetër, i jakum o lguluf, keni kujdes nga të primin fe, fe inna ma ahle kemen kane kablekum o lguluf, mosë të prani, sepse janë shkatru ymetet para meje, tu e të pru. Qysh tu e të pru? Tu e të pru në gjerat të cilat Zote nuk i ka thonë. Shë dhe ku majtë një këshilë, një shkurtes, ka dalim të jesh i kapur për fe dhe të të preshin fe. Ka dalim. Me të pru në fe, që kanë të pru popujt paranesh, jënë që Musën a.s. e kanë livdu qatë shumë sa e kanë nëzjerë pjasoj njërzorës. Jënë që Uzeirin a.s. kanë thonë Uzeiri, wa kalet il jehudu Uzeirun ibnullah, kanë thonë, Hebrejt, Uzeiri është biri Zotit. Wa kalet in nësara al-Mesih ibnullah. Kanë thonë krishterët, Isa është djali Zotit. Ju pëtë thani për Uzeirin djali Zotit, edhe na kena pëtë thonë për Isën djali Zotit. Na kurtinim të asha ta pëtë thonë për Uzeirin, ta për Isën, që ka me thonë na? Më në orë një nate, edhe Muhammedi o biri Zotit. A përshet që shkën, që ka thëjme na? Ja. Na nuk e të projmë që kanë të prua ta. Sepse popujt paraneshi ka shkatru të primi në gjera cilat nuk lejohet. Ibn Mesudi transmeton se për Amiri sallallahu alajhi wasallam ka thonë u shkatruun të prusit, u shkatruun të prusit, u shkatruun të prusit, ata që të projnë. Kure ka thonë që të fjallë tri herë, për Amiri sallallahu alajhi wasallam ka shku në haqë edhe ka ardhë vakti mi gjujtë gurtë. Resulullah sallallahu alajhi wasallam ju ka thonë sahabëve merë një gurë sa maja gishtit. Pjesa
të spit që bëjmë kjo pjesë a gishtit. Dvajl, gurt dvajl. O që dikush edhe ka marrë gurt e mlaj. Ata që në konë haqë ose të kam panë për video, që ka që gurin, pse me marrë gurin madhë, me mytë shejtanin. Menon që aty janë shejtani o lidha, po pëtanë edhe kjo tash du të me mytë. Edhe pejgamberi ka thonë, e, marrë një gurt që shto. Jo, ma të mlaj na pi marrë. Ma tërë pejgamberi ka thonë, janë shkatru të prusit. Sepse nuk është qëllimi, a merë një gurt vogël. Qëllimi është që ti, kurse ngonë sot pejgamberin, nesër kime bo një punë hala matë madhe kundër islamit edhe një matë madhe namën të fes. Namën të fes. Prandaj, Allahu Gjeleshanuhu, edhe pejgamberi sasëm, kanë vendosë regula komunal. Që kjo është shirkë, nuk banë me kalu. Që kjo është bidat, nuk banë me kalu. Me qka dalohet feja jonë, se nuk i pranën shtimet me shtu. Po ma mirë, bo mi bo 40 ditë Ramazan. Apo thoni miro me majtë Ramazan, po mira, ma vesh 30 ditë, ose 29, sa të është hona. 40 të më përdu, ja. Farzi drekës e ka 4 qatë, të më përdu 8 mi fale, ty. Por qefi dalish, me anë që dhe falë sa dush, 200 fale. Ama feja thot që ka që, këtu është sebepi që e te, kush e te pran, është i shkatrum. Nuk pranën feja jo në shtim. Qësh nuk pranën, mungesë. Edhe nuk bën kompromis. A di çka? Hajde s'ka gale. Ai ty po ta lejmë, ja, nuk muj me ta leju ty. Pa veç pak veç aty me pi pak rakije, masanin e unë vjen. Ai se s'ka gale për ty, ja. Hoxha me afru pak, jo, ja, nuk muj me afru me diçka që është haram. Po s'muj me afru. Allahu ka bën haram. Këtu është sebepi që nuk mundet me ndryshu ky din deri në kiamet, se nuk i ka toleru kërkuj, që ajo që o konë haram para 1400 vjetë, ajo deri në kiamet ko mu konë haram. Që ajo që ka o konë pjesë e fesë, atër ko mu konë edhe sëtë. Andaj, Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka thonë, në shtratën e vdekës ka të regu, bashortja ti, pi u të regën shoqeve ortakeve të veta, pi u të regën se si ka po atje në të shtetin e vetë, në Egjipt, që shi kanë reqë, aty në njerëzve të shajtë, po thamë këtu tyrbe. Edhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ata thot kur ju ka vdek një njeri mirë, ose një pejgamber kanë marrë e kanë bërë tyrbe. Kujdes thot, kur të vdes unë mos ma bani vorrin tam tyrbe. Allahu i mallkoft, ata pasues të librave të kalum, të cilët vorrët e pejgamberëve kanë bërë tyrbe. Dhe ka thonë Aliut, o Ali, radiallahu anhu, katë shkën që shë vorrë përmi tokë jashtë a normales, ka transmitim jashtë a një plomë, ka thonë rafshaje me tokë. Do më thonë këtheje që aty ku, sa duhet më konë vore, s'ka në vojë më ba ato përmendorët, ato sanë, do më thonë të cilat munden me i adhuru dikush, namën të adhurimit, namën të ibadetit. Anda për Ameri së asaj me ka ndalu me ja ba, vore në ti ty, tyrbe. Lusë Allah që të narui, pa, teprimin e dashurisë është tema, teprimin e dashurisë ndaj burrave të mirë, muslimanëve të devotshëm, mund me kalu në shirk mi adhuru. Sa mi dash çat sa na lejohet, përderisa pejgamberin nuk ban me tepru, edhe me kalu në Zot të stakthurullah pa e ditë, atë nuk ban as burrat e mirë, se çështu kanë lind tyrbët, dan ngadal në emën të asaj që janë burrat mirë, hajde pidojmë edhe ja u kanë bë tyrbët me kalimin e viteve dhe i kanë adhuru. Allahu na përmirësoft besimin, bindjet tona, na shtoft diturinë, na i pranoft adhurimet dhe na i fal gjunahet. Walhamdulillahi rabbil alamin.